Pas hartës së re gjyqësore, në çdo qytet do të ketë ndërmjetës për të lehtësuar qytetarët nga problematikat e tyre gjyqësore. Për të folur rreth kësaj tematike, kemi ftuar në monitor briefin saj kreun e dhomës kombëtare të ndërmjetësve, zonjën Drita Vdyli. Përshëndetje, zonja Vdyli. Përshëndetje dhe ju falenderoj për ftesën. Në Shqipëri ka lindur një debat për sistemin e drejtësisë pas propozimit të hartës së re gjyqësore që përgjysmon numrin e gjykatave në vend. Ky projekt kundërshtohet nga grupet e interesit me argumentin se largon qytetarët nga gjykata dhe se shton problematiket e vendeve bosh në sistem të krijuara më parë nga procesi vettingut. Si mendoni se do të ndikojë miratimi i këtij drafti? Sigurisht që harta e re gjyqësorit për shkak të problematikave apo diskutimeve me grupet e interesit u shtyn në kohë. Mirë po mund një ditë që dhe kjo të zbatohet, sa do që të shtyhet, por do vi një ditë që do filloj të implementohet. Por ne i garantojmë qytetarët që për të pasur një qasje në drejtësi dhe sidomos në drejtësinë restauruese, që është një formë e drejtësisë sociale, të gjithë qytetarët mund t'i drejtohen një ndërmjetës si tashmë për të zgjidhur konfliktin apo mosmarrveshjen e tyre pa shkuar në gjykatë. Pra, le ta provojnë një herë brenda 30 ditëve këtë zgjidhje restauruese, pastaj nëse nuk zgjidhet mund t'i drejtohen gjykatës, ky shërbim që mund t'jetë pak i largët për ato qytete që nuk do të kenë gjykatë. Dhe unë i drejtojmë qytetarëve që ne dhoma kombëtare ndërmjetësve po merr masat e menjëhershme për të licencuar ndërmjetës në ato qytete ku nuk do ketë gjykata. Pra, ju nuk do keni gjykat aty, por ju do keni një ndërmjetës i cili do zgjidhë konfliktet apo mosmarrveshjet. Atëherë, për të sqaruar këto qytetarë që do kenë një shërbim të tillë, unë i them që bazuar ligjit, ndërmjetësimi është një proces ku marrin pjesë në mosmarrveshje dy palë, të cilët kërkojnë një zgjidhje jashtëgjyqësore, ligjore dhe me mirëkuptim. Kjo zgjidhje me ndërmjetësim bëhet nga një person i tretë që është i mirë kualifikuar asnjëherë dhe është i zgjedhur vetë nga palët. Pra, ndryshe nga procesi gjyqësor që qytetarët kur kanë një konflikt janë mësuar tashmë që t'i drejtojnë e avokatit, Pa. dhe avokati nuk e sill vetë problemin, por i drejtohet proceseve gjyqësore. Zonja Drita, si shihni të ardhmen e funksionimit gjykatave në rast se miratohet ky draft për gjysmimin e numrit gjykatave në gjithë Shqipërinë? Tani, unë e kam trajtuar dhe më përpara, që dhe në këtë moment dhe në këtë gjendje, gjyqtarët të gjithë shkallës, pra dhe shkallës parë dhe shkallës dytë, e kanë detyrim që në çdo seancë të njoftojnë palët për procesin e ndërmjetësimit. Por në këtë rast gjyqtarët ose nuk e referojnë fare, ose e thonë dhe ngatarojnë atë me procesin e pajtimit. Pra nuk kemi raste të referimeve të çështjeve nga gjyqësori tek ndërmjetësi, sepse kundi procedurës civile ne në këtë rast na jep një afat prej 30 ditor. Pra dosja vjen tek ne brenda 30 ditëve ftojmë palët dhe mund t'i çojmë palët drejt zgjidhjes. Nëse nuk zgjidhet, çështja shkon prap në gjykatë. Nëse zgjidhet dhe palët firmosin këtë akt marrëveshje, atëherë në këtë rast miratohet marrëveshja jonë dhe procesi gjyqësor mbyllet. Tani dalim tek situata që do na krijohet me hartën e re gjyqësore. Sigurisht që në ato qytete ku nuk ka gjykata, palët vullnetarisht i drejtojnë një ndërmjetësi dhe sigurisht që nëpërmjet ndërmjetësimit mund të gjejnë zgjidhje tek çështjet e tyre, siç janë çështjet e divorcit, sigurisht çështjet e çështjet civile, çështjet e pronës kanë një përsi zgjidhje me ndërmjetësim. Sigurisht edhe çështjet penale, sepse jo vetëm që kemi dy persona që janë në konflikt, rregullojnë jo vetëm konfliktin, por rregullojnë dhe marrëdhëniet midis palëve që janë në konflikt, por sigurisht nuk kemi të dënuar në këtë rast sepse e kemi një zgjidhje restaurative. Zonja Drita, faleminderit për bisedën. Faleminderit dhe ju.